Faza e tretë e investimeve përfshin fabrikën e re të ujit të peshëm në Shkabën, në vlerë prej 35 milion eurosh. Ky projekt do të rritë sasitë e ujit, ku faza e parë do të jetë 700 litra në sekund, me mundësi të rritet sy kapaciteteve edhe me 500 litra të tjera. Financuesi i projektit janë Komuna e Prishtinës me 5 milion euro, Komisioni Evropian me 5 milion euro, Qeveria e Kosovës me 5 milion dhe 20 milion euro ka siguruar Kompania Ujësisë Rajonale Prishtina me një kredi nga Banka Gjermane për Zhvillim. Po punimet janë duke shkuar sipas një dinamike të parapamë dhe na shpresojmë që deri në fund të dhjetorit pjesa ndërtimore të përfundohen, pastaj të fillohet me teste edhe shqyrtime në fabrikë, ku ne mund të themi që rreth muajit mars do të lëshojmë ujin tek konsumatorët, ku do të jetë një zgjidhje përfundimtare e furnizimit me ujë në furnizimin e katërorsh. Ky projekt madhor për komunën e Prishtinës ka për qëllim ndërtimin e fabrikës së re të ujit të Shkabaj, ndërtimi i rrjetit të ri dhe stacionit të pumpimit që mundsojnë kyçin e fabrikës së re të ujit në kanalin e Ibrit dhe në rrjetin tjetër ekzistues. Punimet në këtë fabrikë janë duke zhvilluar me një dinamik të madhe. Sistemi pumpimit këtu në fabrikë ku jemi ose në kthinën konkretisht ku jemi tani ka një rëndësi të veçantë sepse nga rezervuari i cili bëhet trajtimi i ujit kalon nëpërmjet stacionit pompave dhe nga këto pompa dërgohet në rezervuarin në Shkabaj dhe rezervuarin në Arbri për të shpërndarë pastaj të qytetarët për pije. Projekti Shkabaj është një nga investimet më të mëdha në furnizimin me ujë të peshëm që nga themelimi i kompanisë Ujësisë Rajonale Prishtina. Me realizimin e këtij projekti, i cili është planifikuar të përfundojë deri në fund të këtij viti, do të zgjidhet problemi i furnizimit me ujë të peshëm për Prishtinën, Fush Kosovën, Kastriotin, Besianën dhe komunat tjera në menaxhimin e kompanisë Ujësisë Rajonale Prishtina. Këto filtra për fazën e parë do të pastrojnë rreth 600 litra në sekund. Është një kapacitet i mjaftueshëm që do të na furnizon edhe do të mbulojmë në 4 orë kushtetin me ujë. Këta filtra janë nga prodhues amerikan, edhe kështu që janë po shkojnë drejt përfundimit. Ndërtimi i kësaj fabrike gjithsesi ndihmon edhe qytetarin që të ketë furnizim me ujë të peshëm 24 orë pa ndërprerje, por në të njëjtën kohë rrit mjaft kostën e shpenzimeve operative prej mbi 1.5 milion eurosh. Ne jemi tek stacioni pumpimit të Miloshe, punët janë në përfundimin e sipër, testimet paraprake kemi kryer dhe presim që brenda fatit të kohort të parapam sipas planit dinamik të kryet në përgjithësi kjo vepër. Vlen të theksohet se furnizimi me ujë të peshëm në të gjitha zonat e shërbimit për gjatë vitit 2016 ka qenë mjaft stabil, kurse reduktimet të ujit kanë qenë dhe janë prezente vetëm gjatë orëve të natës në prishtim të punimeve teknike dhe sanimeve në rrjetin primar apo sekundar. Ujësisë Rajonale Prishtina është duke i përmirësuar shërbimet, kurse kërkon nga konsumatorët të përgjigjen pozitivisht të gjitha obligimeve financiare për shërbimet e ujësisë dhe kanalizimit.